Sot pas 22 vitesh, parlamenti është edhe zyrtarisht pa opozitë pasi Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë dorëzuar mandatet në shenjë proteste kundër kryeministrit Edi Rama, që ka krijuar dhe po komandon vendin me një qeveri të korruptuar, me bazë korrupsionin dhe lidhjet me krimin, por që Partia Demokratike po imiton të njëjtën gjë si Partia Socialiste në marsin e vitit 1997. Qysh prej fillimit të dhjetorit të 96-s, ku nisi rebelimi popullor anti-qeveri Berisha për shkak vjedhjen e votave më 26 maj dhe rënjën e piramidave financiare, Partia Socialiste dhe Parti Bishtat e saj në koalicionin opozitar braktisën parlamentin dhe nuk u kthyen atje, deri më 9 mars 1997, kur u bë marrëveshja pazar me Sali Berishën, nëse bashku firmosën amnistinë dhe krimin e qeverisë tranzitore të pajtimit kombëtar Fino. Në datën 3 mars 1997, ndërsa populli, i vetarmatosur me armë, tanke dhe topa, marrë në depo të hapura e të shjuara të ushtrisë, përleshin në rrugë me shtetin dhe me veten, Partia Socialiste dhe partitë e vogla opozitare në aliancë me të, kishin krijuar komitetet e shpëtimit kombëtar dhe ishin vënë në krye të turmave vetëm për largimin e Berishës, siç kërkojnë sot Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, vetëm largimin e Ramës. E ndërsa Shqipëria po digjej dhe populli vritej me shtetin dhe me veten, pushteti Sali Berishës i braktisur edhe nga Partia Republikane sa Brigodos vazhdonte të mblidhte parlamentin sikur të ishte në situatë normale, por pa opozitë, vetëm me deputetët e tij. Më 3 mars 1997 në sallën e kontrolluar nga Shik, Sali Berisha mblodhi parlamentin dhe nën brohorimat e sallës me deputetët dhe lozhave me militant, u vetëzgjodh, u vetëshpall, u betua për mandatin e dytë të presidentit të Republikës, veprim që gjatë gjithë muajit mars u shoqërua me akte të rënda mes popullit dhe midis policisë, ushtrisë, gardës, Shik, pasojat e të cilës ishin katastrofike. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.